Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në Kosovë po qëndron për vizit Komisionari Evropian për çështjet të zgjerimit dhe fqinjësisë Oliver Varhelli. Ai në këto momente pritet të nisë takimin me presidentën e Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa më pas do të mbajnë konferencë të përbashkët për media. Komisionari Evropian më pas do të zhvilloj takim edhe me Kryeministrin Albin Kurti. Si pas njoftimit, takime do t'jen një mundësi për të shqyrtuar marrëdhëniet BE-Kosovë dhe për të diskutuar për zhvillimet e fundit si dhe reformat kryesore përfshir atë në drejtësi, tranzicionin energetik dhe luftën kundër krimit organizuar dhe të korrupsionit. Me këtë rast do të lansohet edhe programi për çështjet e brendshme BE-Kosovë prej 6.5 milion eurosh. Komisionari Evropian do t'a vizitoj dhe shtëpinë e Evropës në Mitrovicën e Veriut. Ndërkohë, kryetari i ri Zubin Potokut, Izmir Zeqiri, ka dhënë betimin si kryetar i kësaj komune. Pas betimit, ai kërkoi para asamblistëve që të jenë në nivel të përgjegjësisë për të ofruar qytetarëve të Zubin Potokut pa asnjë dallim të gjitha shërbimet. Ndërkohë, në boletin do të betohet kryetari zveçanit Ilir Peci, derisa betimin do ta bëjë sot edhe kryetari i Leposavicit Lulzim Hetemi. Ndjekim në vazhdim deklaratën e kryetarit të Zubin Potokut, Izmir Zeqiri, pas betimit të tij. Unë dhe kabineti im do të përpiqemi që të u kthejmë besimin me punë gjithë qytetarëve që na kanë dhënë mandatin dhe përgjegjësinë pa dallime. Do të fokusohemi shumë që të jemi të shembull i më i miri i udhëheqësve të deri tanishme në komunën e Zubin Potokut, kështu që do të jemi në punë të përditshme, do të jemi pranë qytetarëve bashkë me qytetarët dhe së bashku besoj se do t'ja dalim për gjitha sfidat që neve na preokupoj. Neve jemi kryetar me kompetencat e plota kushtetuese, mirë po do të jemi në harmoni të plot. Në harmoni të plot me gjitha faktorët relevant që janë edhe në komunë, po edhe në qeveri, që këtu që besoj që do të shkojmë. Unë do të zbatoj ligjin në formën më të mirën të mundshme edhe do të shofëm. Unë besoj që gjithçka do shkojë mirë. E betimin e ka dhënë dhe kryetari zveçanit Ilir Peci. Ai para asamblistëve tha se do t'i kryejë detyrat me ndere besnikri në mënyrë të pandshme dhe të siguroj kushte për jetë të qetë për të gjithë qytetarët pa dallim. Betimin e bën edhe asamblistët e kësaj komune. Unë, Ilir Peci, betuam, ose deklaroj, betuam, ose deklaroj solemnisht që do t'i kryejë detyrat e mia dhe do t'i ushtroj kompetencat e mia si kryetar komune, së zveçanit në ndërë, pës në kri në mirë të panëshëm, në ndërzëzje dhe në pajtem me ligjën, dhe në pajtem me ligjën, në mirë që të sigurojmë kushte për një jetë të qetë. Faleminderit. Vazhdojmë me lajmet tjera. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka emëruar Radoica Radomirović zëvendës ministre për komunitete dhe kthim. Me këtë rast ai uroi atë për detyrën dhe i dëshiroi suksese në përmbushjen e përgjegjësive të reja, thuhet në njoftimin e zyrës së kryeministrit, ndërkaq që gjatë ditës kryeministri ka liruar nga detyra zëvendës ministrit për komunitete dhe kthim Gazmend Salijevićin. E në seancën e kuvendit të Kosovës, zyrtarë të Partisë Demokratike të Kosovës kanë propozuar një rezolutë për gjendjen në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, ku sipas Ferhat Shalës, menaxhimi i këtij dikasteri nga ministra Rozeta Hajdari është përcjell me dështime e skandale. Ndërsa kryetaria grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila ka përmendur sukseset e saj. Çka do të ndodhë tutje nga kjo qeveri për të morë mosa për shkeljet enorme që kanë ndodhur tash e 2 vjetë për miliona euro dhe për degradimin edhe njerëzor dhe ligjor që ju bëhet kuadrëve. Pra, aferat të tila të cilat po heshtën dashtazi apo pa dashtazi në kanë qelë dherit e një inflacion ka që lartë, dherit e një import ka që malë, dherit i produkteve, dherit e një politike tila cila parimisht po e shkatron mirëqenjën e ekonomive tona familjare, po e dëmton rand bugjetin e shtetit, po e keqë përdor rand
legjislacionin e këtij kuvendi, majorancën e juaj dhe po e keq përdor sinqerisht gjithë pozicionin që kushtetueshmërisht ja ka dhënë këtij kuvend. Nuk është hera e parë që një parti përmes rezolutës apo përmes nismës në kuvend kërkon shkarkimin individual të një ministri. Ka ndodhë ose një ministre, ka ndodhë dhe më heret, por gjithë e dim se nuk është obligimi grupeve parlamentare e aq me pak të opozites të bërë ngarkimin ose shkarkimin e ministrave të një qeverie. Ministria Industrisë dhe Tregtis në kohën më të keqe të krizës së çmimeve, që rregullimi i tregut, sfidave të industrisë dhe ndërmarrësisë nuk e ka tregu vetën në asnjë mënyrë në kohën e rritjes së çmimeve apo të inflacionit. Dështoi në çdo fushë, në menaxhim, në strategji, me shumë ushtrues detyre në këtë ministri. S'ka vizion për mbrojtjen e industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë. Nuk ishte as në anën e tregtarëve, as në anën e konsumatorëve, por vetëm në anën e militantëve të vet. Ne si spektër politik, por edhe qytetarët e Kosovës definitivisht janë pajtuar se institucioni ku udhëheqni ju quhet ministri, ama emrin e vërtet e ka Ministria e Paaftësisë. Një ministri e dështune në palcë e cila nuk që në gjendje një pun të hajrit me asjel Kosovës që 3 vite. Kjo është një shpifje nga ju sepse të gjitha menaxhimet e rezervës shtetërore janë në kuadrë të në harmoni me ligjin për rezervën shtetërore, në harmoni me ligjet për prokurim publik, dhe adresohen, nëse është një shkelje, adresohen si pas ligjit me fuqi. Ne i kemi pyetur, po ju s'po lëni me fol. Ministria e Ekonomisë në bashkëpunim me USAID-in kanë organizuar konferencën e paraofertimit për ankandin solar 100 MW. Me këtë rast, kryeministri Albin Kurti ka thënë se Kosova po bën një hap madhor në sektorin e energjisë, ndërsa ambasadori amerikan Jeff Hovenier tha se ankandi paraqet një hap të rëndësishëm të Kosovës në integrimin në Bashkimin Evropian. Kosova po i merr të gjitha afatet drejt ndërtimit të një ekonomie miqësore ndaj ambientit dhe si rezultat jemi në vit të drejtë të një tranzicioni të nevojshëm energjetik. Ky ankand paraqet një hap të rëndësishëm përpara drejt integrimit të plotë evropian në Kosovë, duke ndihmuar Kosovën të ecë një hap përpara për të përmbushur kërkesat dhe standardet e BE-s për energji të ripërtritshme. Në këtë ankand, Kosova parafrohet me ndërtimin e infrastrukturës edhe operacioneve të qëndrueshme ndaj klimës, me një fuqi punëtore të përqendruar në çështjet e punës dhe të qëndrueshmërisë. This challenge of balancing energy security. Zyrtarë të Ukrainës kanë thënë se një val e re e droneve të nisur nga Rusia nuk i arriti objektivat e saj. Mbrojtja aerore e Ukrainës zbrapsi të 36 dronët e lëshuar nga Rusia gjatë natës në qytetet të shumta, duke përfshirë Kievin, thanë autoritetet ukrainase të enten. Nuk ishte një natë e lehtë, ndërsa armiku vazhdoi të terrorizonte Ukrainën, ata përdorën 36 Shahedz dronë sulmues. Asnjë prej tyre nuk arriti objektivin, tha presidenti Volodymyr Zelensky në një deklaratë. Kievi në veçanti ishte vendi i një sulmi masiv sipas shefit të mbrojtjes së kryeqytetit. Armiku vazhdon me taktikat e sulmit në val me intervale midis grupeve të dronave sulmues, sa kreu i administratës ushtarake të qytetit. Në Ukrainën perëndimore, komanda e forcave aerore të vendit tha se rusët kishin shënjestruar infrastrukturën kritike dhe instalimet ushtarake. Në jug, forcat ukrainase shkatruan 3 dron mbi rajonin Mykolaiv dhe një dron mbi Odesa, tha në një deklaratë komanda operative jugore. Guvernatori i Floridës Ron DeSantis nisi garën për president shëbaz. DeSantis shihet rivali kryesor i presidentit Donald Trump si kandidat i partisë së tyre në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2024. But decline is a choice. Guvernatori i Floridës Ron DeSantis përmes një videoje ka njoftuar nominimin republikan për president të vitit 2024. DeSantis e bëri njoftimin e tij në një video përpara se të bashkohej me personin kryesor në Twitter, Elon Musk, në platformë.
Hyrja e guvernatorit të Floridës në garën republikane krijon një përballje me aleatin e tij të dikurshëm, ish presidentin Donald Trump, për shtëpinë e bardhë. Me një profil kombëtar në rritje dhe ato që priten të jenë burime financiare, DeSantis, 44 vjeç, bëhet me njëherë rivali më i madh i Trump për nominimin republikan. Por sondazhet tregojnë se Trump ka më shumë se një avantazh ndaj guvernatorit të Floridës, i cili është të konsideruar prej kohësh një yll republikan në rritje dhe lajmëtari një brezi të ri liderësh në parti. Një ani është ndaluar në kanalin e Suezit duke lënë pas të paktën 4 anije, thanë agentët e transportit. Rimorkatorët e kanalit të Suezit po përpiqen ta rikthejnë anijen e quajtur Tog 23. Rimorkiatorët po përpiqen të rikthejnë një anije të madhe që është ndaluar në kanalin e Suezit duke lënë pas të paktën 4 anije, thanë agjencitë herët të enten. Kompania identifikoi anijen si 190 metra, xhin gjaj, tong 23, një transportues me shumicë. Ajo është në pronësi të Jiang B-12 International Ship Lease. Gjurmuesi i anijes Marine Traffic dhe të dhënat Refinitiv treguan se anija me origjinë nga porti Duba në Arabinë Saudite po lundronte në flamurin e Hong Kongut. Të dhëna treguan se anija nuk ishte në komand pran skajt jugor të kanalit e pozicionua në një kënd pran anës lindore të kanalit. Deri më tani nuk ka asnjë koment nga autoritetet e kanalit. Përfaqësuesit dhe familjarët e një prej yjeve më të mëdha të shekullit 20, këngëtares amerikane Tina Turner, kanë njoftuar se artistja ka vdekur në moshën 83 vjeçare në shtëpinë e saj në afërsi të Zürichut. Familjarët dhe përfaqësuesit e njërit prej yjeve më të mëdha muzikore të shekullit të 20, këngëtares amerikane Tina Turner, kanë njoftuar se artistja ka vdekur në shtëpinë e saj në afërsi të Zürichut. Sipas njoftimeve, 83 vjeçarja, e cila ka pasur probleme të mëhershme shëndetësore, vdiq e qetë pas një sëmundjeje të gjatë. E lindur si Anna Mae Bullock në një familje të varfër në Natbush të Tennessee, ajo fillimisht u paraqit si këngëtare ndihmëse, por shpejt gjeti vendin e saj në skenë dhe që nga fillimi i viteve të 60-ta, fillimisht si pjesë e duetit Ike and Tina Turner dhe pastaj si solo këngëtare, u shëndrua në njërën prej artisteve më me ndikim në botë. Gjatë karrierës, e cila zgjati më shumë se 5 dekadër, Tina Turner fitoi 8 çmime Grammy, shiti qindra miliona albume dhe u paraqit në një numër të filmave të mëdhaj. Ajo gjithashtu ndikoi në shumë prej yjeve të tanishme të skenës, siç janë Beyoncé, Janet Jackson dhe Rihanna, dhe shpeshherë u emërua si njëra prej artisteve më me ndikim në botë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë, miru pafshim.